sua cama. Kështë që e dinti. Po? E, po tash, doktor, kur po këthejna në shpion, po jam e lotë të teshtë dhe nuk po mojë une me menu tash edhe për hamdin. Po lodhë na, o, doktor, s'po mojë. Aha. Aha, mirë. Kështë pra, a me beseduë në këtë farë punë me hamdin? Se? A, pedente. Puh, marët.